Duke marrë aspirin çdo ditë mund të zvogloni rrezikun e vdekjes nga kanceri dhe mund të shmangni obezitetin. Shkencëtarët parashikojnë se 122.000 vdekje mund të parandalohen brenda 2 dekadave. Kjo gjë mund të ndodhë me përdorimin e aspirinës, por ato paralajmërojnë gjithashtu se aspirina mund të shkaktojë hemorragji të brendshme dhe nuk duhet përdorur pa këshilla mjekësore. Duke marrë aspirina çdo ditë është diçka shumë e rëndësishme sepse parandalon kancerin pas ndalimit të pirjes së duhanit dhe shmang obezitetin. Profesor Jack Kazik nga Universiteti i Londrës Mbretëresha Mari, i cili udhëhoqi këtë ulumtim, u kërkoi të gjithë njerëzve të shëndetshëm të moshës 50 vjeçë më lart që të marrin nga një dozë të vogël prej 75 mg aspirin për një periudhë 10 vjeçare. Ka disa efekte që nuk mund të injorohen, por marrja e aspirinës çdo ditë është gjëja më e rëndësishme që mund të bëjmë për të ulur rrezikun nga kanceri pas ndalimit të pirjes së duhanit dhe shmangjen e obezitetit. Profesor Kazik parashikoi se nëse 1000 individ të moshës 60 vjeç do të konsumonin aspirin për 10 vjet, pas një dekade do të kishte 16 vdekje më pak nga kanceri, një vdekje më pak nga ataku i zemrës, si dhe 2 vdekje më tepër nga hemorragjia.